Shqipëria po shqyrton mundësinë e shkatrimit të armëve kimike të Sirisë në territorin e saj. Ndonse qeveria nuk ka bërë ende publik një vendim për këtë çështje, në vend kanë filluar protestat kundër një mundësie të tillë. Ambasadori amerikan në Shqipëri Aleksandar Arvizu ndërkohë tha sot në Shkodër se Washingtoni përshëndet mbështetjen e fortë që Tirana i ka dhënë si rezolutës OKB-s për Sirinë, ashtu edhe shkatrimit të armëve kimike të këtij vendi. Para disa ditësh ministri I jashtëm I Shqipërisë deklaroi përshtypjen se Shqipëria ka marrë një kërkesë nga Shtetet e Bashkuara për shkatruar armët kimike të Sirisë. Nga Shkodra njofton korrespondentin tyn Pullum Sula. Gjatë një vizite që zhvilloi sot në mesditë në qytetin e Shkodrës, ambasadori I Shtetit Bashkuar të Amerikës Aleksandar Arvizu ju përgjigj interesimit të mediave rreth njoftimeve të përhapura ditët e fundit në mediat ndërkombëtare mbi mundësinë e asgjësimit në territorin e Shqipërisë të armëve kimike të Sirisë. Ambasadori Arvizu pohoi se Shtetet e Bashkuara po shikon tek të gjithë partnerët e përgjegjshëm ndërkombëtar në mënyrë që të kontribuojnë në asgjësimin e programit të armëve kimike të Sirisë. Let me say that the United States is very appreciative. Së pari, tha ambasadori Arvizu, me lejoni të them që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë shumë vlerësues dhe mirënjohëse për pozitën e fortë që ka marrë qeveria e Shqipërisë për rezolutën e Këshillit të Sigurimit të OKB-s numër 2218 dhe për programin e eliminimit të armëve kimike të Sirisë. Ju përket të gjitha kombeve përgjegjëse, sigurisht në këtë grup përfshihet edhe Shtetet e Bashkuara dhe Shqipërinë për të gjetur rrugë efektive dhe brenda kohës në mënyrë bashkëpunuese për të eliminuar kërcënimin I cili krijohet nga programi I armëve kimike të Sirisë. Duke punuar së bashku me Shqipërinë dhe partnerët e tjerë të përgjegjshëm, ne po shohim tek të gjithë partnerët ndërkombëtar të përgjegjshëm në mënyrë që të gjejmë mënyrat për të kontribuar, qoftë kjo në formën e pajisjeve të specializuara, personelit të trajnuar, ekspertizës, me asistencë financiare ose me burime. Të gjitha këto për të marrë me këtë kërcënim ndërkombëtar që shkaktohet nga programi I armëve kimike të Sirisë. Deri tani, qeveria shqiptare nuk ka dhënë ndonjë njoftim me mundësinë e përdorimit të territorit të Shqipërisë për asgjësimin e armëve kimike të Sirisë. Ditët e fundit ka patur shumë zëre në Shqipëri që janë shprehur kundër shkatërrimit të armëve kimike të Sirisë në territorin e Shqipërisë. Ndërkohë, sot në Tiranë, shoqëria civile protestoi kundër mundësisë së asgjësimit të armëve kimike në Shqipëri, duke kërkuar transparencë të plotë nga qeveria shqiptare për këtë çështje. Për zërin e Amerikës nga Shkodra Pullum Sulo.